Në ditën botërore të sindromës Down, ministri i Shëndetësisë Ilir Beçaj kërkoi rritje të ndërgjegjësimit qytetar ndaj personave të prekur nga kjo sëmundje, duke vënë theksin tek integrimi i tyre në shoqëri. Ai ka pohuar se 1 në 800 lindje në botë rezultojnë të kenë këtë sindrom. Është detyra jona të përpiqemi për integrimin e plotë në shoqëri, si dhe për të siguruar cilësi të lartë jetese për personat me sindromën Down në Shqipëri, bazuar në Konventën e të Drejtave të Njeriut dhe Konventën e Drejtave të Personave me Aftësi të Kufizuar. Si dhe të kontribuojmë në zhvillimin e potencialit maksimal që persona me sindromën Down për të pasur një jetë të pavarur, duke promovuar metodat edukative dhe terapeutike më bashkohore. Fondacioni i sindromës Down nënshkroi një marrëveshje 3-vjeçare me 4 institucionet shëndetësore në Tiranë, Prokonsult Falas dhe 30% zbritje në ekzaminimet diagnostifikuese. Bashkëpunimi të gjithë aktorëve përkatës, me institucionet shëndetësore, arsimore e sociale në vend është, besoj, një nga format kryesore për realizimin e politikave për mbështetje sociale, edukative, në fushën e drejtave të njeriut, shëndetësisë dhe edukimin e personave me sindromën Down dhe të familjarëve tyre. Sot në botë, sindromi Down është i përhapur, por ende nuk janë përcaktuar shkaqe dhe nuk ka një kurë. Por në rast të një trajtimi të kujdesshëm shëndetësor të sëmundjeve që shoqërojnë këtë sindrom, si dhe të një trajtimi terapeutik, individi që ka këtë sindrom mund të arritë të gëzojë një jetë të gjatë, të pavarur dhe të shëndetshme, dhe të shërbejë komunitetit si çdo individ tjetër i shoqërisë.